Non siete stato voi che parlate di libertà come si parla di una notte brava dentro i lupanari. Non siete stato voi nel vostro parlamento di idolatri pronti a tutto per ricevere un'udienza. Non siete stato voi che comprate voti con la propaganda, ma non ne pagate mai la conseguenza. Me gjithë rezistencën që kemi fituar ndaj ngjarjeve tronditëse në Shqipëri, kjo ngjarje e zbulimit të një skeme falsifikimi të kartave të identitetit ishte prapse prap tronditse. Unë shikoj atë në tre plane që më duken se janë të ndërthur me njëri tjetrin, që janë një ndjenjë tronditje komplekse. Gjë e parë ka të bëjë me fytyrën e atij djalit i cili bënte pazar në makinë, sikur të bëjë fjalë për shitje vezësh, pra, dhe që të jep mbesin se sa në këtë shoqëri është hapur kultura e falsifikimit, kultura e krimit, kultura për të fituar para në mënyra të paligjshme. Sigurisht ky është niveli i parë, shumë dramatik, që të çon gjithmonë tek ajo ideja tjetër se kush është përgjegjës për këtë. Dhe këtu pastaj dalim në dy nivele të tjera ku ngjarja përsëri krijon tronditje. Niveli është i tjetër është niveli i politikanëve që porosisin këto karta identiteti për të manipuluar me to zgjedhjet. Dhe këtu vjen e ngrihet ajo pyetja e famshme, është populli që krijon dhe ka qeverinë që meriton, apo nganjëherë populli bëhet pasqyrë e qeveritarëve të vet. Në frakuptimin të dyja janë vërteta, kemi një popull që është bërë pasqyrë e qeveritarëve të vet në kuptimin se cilësitë më të këqija që kanë manifestuar politikanët tanë duke vjedhur votën, duke manipuluar, siç është në këtë rast, edhe duke paguar, duke katandisur njerëzit në Mjeranë që e shesin një votë me për 100 euro apo për 50 euro, është roli negativ që luan politika mbi popullin e vet. Dhe padyshim është tepër serioze çështja se cilët janë këta, zbulimi pra i këtyre njerëzve. Niveli i tretë që e bën përsëri shumë dramatike çështjen është fakti se sipas të dhënave që pam në emisionin Ça Thu, del se në këtë mes janë të përfshirë, si thuash, në një mënyrë ose në mënyrë tjetër edhe organe ose institucione që janë të lidhur me shtetin, pra që në një mënyrë ose në mënyrë tjetër tregojnë edhe seriozitetin e shtetit dhe atë seriozitetin e kartave që kemi, që është gjëja më e rëndësishme. Pra, ky lajm rrezon, si thuash, edhe një mit sigurie që kanë pasur këto karta, por duke rizuar këtë mit sigurie rrezon edhe autoritetin e shtetit që kemi ndërtuar tash 25 vjet, sigurisht e dim se çfarë kemi ndërtuar, por kjo është përsëri tronditse, ka aftësinë të na trondisë. Dhe mendimi të vjen tek e fundit tek ata njerëz që sot qeverisin Shqipërinë, janë që të gjithë që në vitet 90 ishin, si të thuash, kundra asaj që kishim kaluar në regjimin komunist. Ishin njerëz që po luftonin për liri, për demokraci, për dinjitet të njerëzit dhe që nuk arrin të bëjnë një bilanc vetes mbas 25 vjetësh se si e kanë katandisur njeriu që të shes votën e tij për 50 euro apo për 80 euro apo për 100 euro. Është një moment që duhet t'i bëjë të gjithë të reflektojnë, por thirrja kryesore është gjithsesi ndaj organeve kompetente që duhet të na zbardhin deri në fund këtë ngjarje sepse ajo do të na ndihmojë edhe më shumë për të reflektuar. Non siete stato voi che parlate di libertà come si parla di una notte brava dentro i lupanari. Non siete stato voi nel vostro parlamento di idolatri pronti a tutto per ricevere